إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshiruesit, Allahun Zotin e vetëm të vërtetë e falenderojmë, vetëm prej tij ndihmë dhe falje dhe mëshirë kërkojmë. Allahut i lutemi që të na ruaj prej skeqjes, e cila nuk është vetëm se pasojë e veteve dhe e veprave tona, cili ndo që Allahu e udhëzon në rrugë të drejtë, nuk ka kusht ta humbë dhe devijojë. Dhe cili do që devijon dhe humbet, nuk mund ta ndriçojë dhe udhëzojë askush tjetër përveç Allahut xhella xhelalu. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka Zot të vërtetë dhe Zot që meriton të jetë Zot, të adhurohet si Zot përveç Allahut. Ai është një i vetëm, pa shok, pa ortak, pa rival, pa konkurrent, pa ndihmës. Sido që të imagjinohet nga mendjet njerëzore, nuk është ashtu. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi alayhi salatu wassalam ishte rob njeri dhe i dërguar i Zotit njëkohësisht. Ai ishte vula e profecisë, pra mbas tij më nuk ka profet dhe pejgamber. Misioni i tij përmbledhet në vargun kuranor: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Të sollëm në këtë botë ty o Muhammed sallallahu alaihi wasallam për të qenë mëshirim i mëshirës së Zotit për gjithë botrat, për të gjithë krijesat. Sallallahu alaihi, mirësitë dhe bekimet dhe paqja e Zotit qoftë mbi të, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët ndjekin dhe e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e Kiametit. I madhi Zot, Allahu xhalla xhelaluhu, vetëm në një ajet kuranor kërkon prej nesh diçka që nëse ne arrim deri aty, pastaj mbas asaj leja Zotit gjithçka. Ja ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. O ju që keni besuar, drujuni Zotit siç e meriton ai, dhe se vdekja mos ju gjej vetëm se si musliman të mirë dhe musliman të vërtet. Kjo është sfida jonë faktikisht. Kjo është ajo që ne duhet të bëjmë në jetën tonë. Pastaj mos e vrit mendjen për çfarë vjen më mbrapa. Se Allahu dashmin e tij dhe robin e tij dhe adhuruesin e tij nuk do ta lejnë mbalt. Ne kemi parë në jetën e kësaj bote se si shoku me shokun, e vllai me vllain, e miku me mikun, pavarësisht çfarë mund të ketë pas mes tyre, po kur vjen momenti që i shtrin dorën, ja shtrin dorën dhe ja bën halal. Po Zoti i gjithësisë, që mëshira e tij dhe dashnia e tij për robën e tij është më e madhe dhe më e pakrahasueshme me dhimbshurinë, mëshirën dhe dashninë që ka prindi për fëmijën e tij. Elhamdulillah. Që kemi të bëjmë drejt për drejt dhe direkt me të madhin Zot, Allahun xhalla xhelalu. Vëllezër dhe motra, duke qenë se Islami flas për rastin e profetit alayhis salam e pas, se gjithë pejgamberët kanë qenë në Islam, elhamdulillah. Po flasim për rastin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam e më pas. Duke qenë se Islami është një fe që na erdhi para 1500 vjet, pra po flasim për Islamin Muhamedi alayhis salam e pas. Para 1500 vjetësh, afërsisht, gjithmonë ka qenë ai meraku apo frika e sfidës se mos vallë shkenca dhe zhvillimi dhe teknologjia dhe ku po shkon bota, në një moment caktuar do të përballet me Islamin, me atë që ka sjell Zoti. Po elhamdulillah, as ka ndodh, as ndodh, dhe ne jemi të sigurt që edhe nuk do të ndodhi deri në ditë Kiametit. Pse?
sepse kjo fe ka ardhur nga i madhi Zot, dhe çdo gjë që mundohet shkenca ta arrijë dhe zbulon ligjet e të madhit Zot, dhe është e pamundura që dy gjëra të Zotit të bien ndesh me njëra tjetrën, përkundrazi, vetëm se përshtaten dhe përputhen me njëra tjetrën. Për këtë arsye në asnjë moment nuk jemi ndier indiferent apo ndjemi ndier keq se çfarë po bëhet. Përkundrazi, themi elhamdulillah, çdo që të eci përpara bota dhe shkenca, ne jemi në favor se do ta gjejmë diçka ose tek fjalët e Zotit, ose tek fjalët e pejgamberit alayhis salam, që është thënë kjo gjë, apo thjesht ne nuk jemi se ata muslimanët e hershëm, të cilët i vun themelet e të gjithë shkencave. Ne kemi ngeli çik mbrapa. Ndërsa ata që kanë qenë përpara nesh, flas përpara 8 shekujsh, ata i vun gjërat në terezi sepse e njinin më mirë fen dhe besimin dhe interpretimin e Kuranit dhe interpretimin e haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tani ku është lidhja? Lidhja është se sot në këto ditë pra në gjithë botën islame flitet për mrekullinë e Isras dhe Miraxhit. Një mrekulli që shokët e pejgamberit alayhi salatu wasalam e kanë besuar siç u ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam. Sepse pejgamberi alayhi salatu wasalam wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ai nuk flet nga vetja e tij, por çdo gjë që e thotë ka nga Zoti. Dhe për këtë muslimanët e parë kanë dhënë shembullin. Dhe një nga gjërat që muslimanët e parë e kanë besuar pa bërë asnjë lloj diskutimi, pa bërë asnjë, domethënë pa e bërë 2 herë pyetjen, thjesht e tha Zoti, e ka thënë pejgamberi, mbaroi historia. Mirë, shkenca dhe zhvillimi, ose ajo që njihet sot me shpejtësinë e dritës, neve që jemi më të dobët në besim, na animon edhe më shumë akoma, sepse themi prit se shkenca ka zbuluar shpejtësinë e dritës. Atëherë nëse drita ka këtë shpejtësi, po me lajket, po krijesat e tjera të Zotit, është pikërisht mrekullia e Isras dhe e Miraxhit. Një mrekulli të cilën e ka përmend Zoti në Kur'an dhe është përmend në hadithet pejgamberit alayhi salatu wassalam. Aq interesant është kjo mrekulli, saqë Zoti në emër të kësaj mrekullie zbriti një sure në Kur'an që quhet Suratul Isra, kapitulli apo surja e cila trajton mrekullinë e Isras dhe të Miraxhit. Po kështu, hadithet e pejgamberit alayhis salam, të cilat japin edhe më shumë detaje. Po interesant është fakti që Zoti, Allahu në Kur'an, ja dedikon vetes tij këtë mrekulli si diçka më të veçantë se mrekullitë e tjera. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. I dilir nga çdo emet dhe lavdia i takon Allahut, është Allahu, i cili e mori robin e tij, Muhamedin. Nuk ka qenë udhtim shpirtëror, as udhtim gjumi, por ka qenë udhtim me trup dhe me shpirt. E mori, tha, nga xhamia e Qabes në xhamin e Aksas për të parë ai mrekullitë e Zotit. Për të parë ai, pra Muhamedi alayhis salam, mrekullitë e Zotit. Dhe në surën e Nejm, diku tjetër, pra përmendet më në detaje, thot, ma zagha al-basar wa ma tagha, laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Syni i Muhamedit nuk u përpëlit dhe mendja e tij nuk u hutua, nuk lojti, ndërkohë që pa argumentat dhe mrekullitë e Zotit. Vëllezër dhe motra, është e pamundur për një njeri normal të përballet me kalimin e qiejve. Është e pamundur për një njeri normal që të shohë dhe të futet në xhenet. Është e pamundur për një njeri normal që ai të futet dhe të shohë melekun i cili mbikëqyr xhenemin. Është e pamundur për një njeri normal që ai të shohë se si do të dënohen njerëzit në xhenem. E Allahu xhelalu bën mrekulli, dhe mrekullia këtu është të ndodhë ajo që është anormale dhe jo e zakonshme. Dhe Allahu xhelalu përpara se pejgamberi alayhis salatu wassalam të vinte pra Xhibrili alayhis salam që ta merrte me burakun, siç e cilëson pejgamberi alayhis salam, thot
një gjë e bardhë thot më i madh se sa gomari, më i vogël se sa kali. Thot ku i shihte syni i prekte këmba. Përpara se të ndodhi kjo gjëja, i vjen Xhibrili alayhi salatu selam dhe ja çan gjoksin për herë të dytë. I është çar gjoksin njëherë kur ka qenë i vogël, në moshën 4 vjeçare, dhe është pastruar zemra nga vendi ku mundet shejtani të fry në zemrën e njeriu. Për këtë arsye nuk ka qenë indikuar asnjëherë pejgamberi alayhis salam nga gacimet e shejtanit. Dhe hera e dytë kur do të përjetonte këto mrekulli, sepse është e pamundur për synin normal dhe për njeriu normal që ti përjetoj dhe ti shohë këto mrekulli të Zotit. Dhe pejgamberi alayhis salam, pra besoj se të gjithë ne jemi të ditur për se çfarë ka ndodhur atë natë. Pejgamberi alayhis salam shkon, i gjen gjithë pejgamberët e Allahut në xhamin Aksa, bëhet imam për të gjithë pejgamberët e Zotit dhe pastaj nis udhëtimin e tij për në qiell. Në qiellin e parë takon Ademin alayhis salatu wassalam, qiellin e dytë takon dy kushërit, Isain alayhis salatu wassalam dhe Yahyan alayhis salatu wassalam, dhe në qiellin e tretë takon Jusufin alayhis salatu wassalam, që habitet pejgamberi sa me bukurinë e Jusufit alayhis salatu wassalam. Në qiellin e katërt takon Idrisin alayhis salatu wassalam, në qiellin e pestë takon Harunin alayhis salatu wassalam, qiellin e 6 takon Musain alayhi salatu wassalam, dhe në qiellin e 7 takon babain e tij Ibrahimin alayhi salatu wassalam, pra me kuptimin baba, jo me kuptimin e babait, po me kuptimin që, si më thën, siç e tha ai vet, dhe nuk kam parë njëri që t'i ngjaj më shumë Ibrahimit se sa vetja ime. Nuk kam parë njëri që t'i ngjaj më shumë ti Ibrahimit alayhi salatu wassalam se sa vetja ime. Pra gjante shumë të normalisht duke qenë se vinte nga Ismaili alayhi salatu wassalam, për këtë arsye quhet pra në kuptim kuptimor dhe në kuptimin e vërtet pra babai. Pra takoi Ibrahimin alayhi salatu wassalam, i cili ishte mbështetur në Qaben e qiellit dhe i thriste me lajket që të bëjnë haxhin, siç i ka thirrur njerëzit për të bërë haxhin tokë, dhe në atë Qaben e qiellit futeshin çdo ditë 70.000 melek, bëjshin haxhin e me lajkeve dhe nuk ktheheshin më, dhe çdo ditë futeshin 70.000 melek të reja, dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pastaj ndahet me Xhibrilin alayhis salatu wassalam në një vend që Xhibrili thotë këtu nuk më lejohet mua më ta kaloj, derisa shkon tek perdja e dritës. Perdja e dritës, domethënë mas perdes, ishte i madh i Zot Allahu xhalla xhelalu. O vëllezër, kur flasim për këtë kalim, ne po e flasim kaq shpejt, po faktikisht trashësia e një qielli është 500 vjet. Dhe lartësia mes qiellit në qiell është 500 vite. Dhe të gjitha këto kanë ndodhur në një natë, dhe pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam shkon tek perdja e dritës, e nurit, dhe flet me Allahun xhalla xhelalu. Gjëja kuptohet që nga shumë e rëndësishme përderisa Zoti e ka thirrë atje lart. Se të gjitha gjërat e tjera ka sjellë nëpërmjet Xhibrilit alayhi salatu wassalam, nëpërmjet shpalljes. Kurse këtë ka thirrë lart atje, hajde. Takim të veçantë. Në këtë takim të veçantë, vëllezër dhe motra, nuk është bërë muhabet, nuk është dialoguar, nuk është se ka pas bashkëbizetim të gjatë. O Muhammed sallallahu alaihi wasallam, urdhëroi ummetin tënd që të falen 50 herë në ditë. Dhe pejgamberi alayhis salatu wassalam e merr urdhën e Zotit dhe zbret. Takon Musain alayhis salatu wassalam dhe i thot, çfarë tha Allahu? Tha Zoti, Allahu pra më tha kështu. Tha o Muhammed, ngjoje vllajin tat. Edhe unë tha, kam marr urdhën nga Zoti, po popujt, njerëzit nuk i bëjnë. Prandaj shko dhe një herë tek Zoti dhe lut ju Allahu që ta lehtësoj. Dhe shkon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mes Musait dhe Allahut. Derisa Zoti i tha, o Muhammed, 5, nuk ndryshon më fjala ime sa për 50. Elhamdulillah. Pra ne falemi 5 herë në ditë, Zoti na shkon 50. Elhamdulillah. Dhe kur shkon tek Musa alayhis salatu wassalam, i tha 5. Tha ktheu dhe i herë. Tha jo vallahi, tha më vjen turp prej Zotit tim, se Zoti më tha kjo s'ndryshon më.
Në të gjitha rastet nuk më thoshte, po këtu më tha 5 dhe kjo s'ndryshon më. Dhe vazhdoi kthimin e tij pejgamberi alayhi salatu wassalam. Një mrekulli që ka ndodhur, një bekim i madh në një kohë shumë të vështirë për pejgamberin alayhi salatu wassalam. Ka qenë koha më e vështirë që mund të ketë kaluar ndonjëherë në jetë pejgamberi alayhi salam si pejgamber në kohën e Mekës. Përgjigjëstrimi ishte ekstrem, se dikush që e sheh Islamin sot mendon se gjonat janë bë kollaj fare, e ka bë punët mirë, subhanallahu. Vallahi bilaj pasha Zotin e mot. Siç ka thënë pejgamberi alayhis salam për veten e tij, ka thënë pasha Zotin, nuk është dëmtuar në rrugën e Zotit njeri sa që jam dëmtuar unë, sallallahu alaihi wasallam. Ka qenë një kohë kur përgjithëstrimi arriti kulmin, edhe banorët e Taifit e përzuan dhe i gjujtën me gur, i doli gjak nga trupi i tij, moment shumë i vështirë për pejgamberin alayhis salam. Saqë Zoti i tha në Kur'an, o Muhammed, o do të shohësh diçka, ose nëse ditë dëshiron të largohesh nga kjo botë, të largojmë. Aq shumë situata që shkuat ku nuk bante më. E kur pejgamberi alayhis salam kthehet nga Isra dhe Miraxhi, u kthye tjetër. Pra me kuptimin e mori atë ushqimin shpirtënor që i duhej për të përballë, edhe më aq kohë sa i kishte mbetur për të përballë me idhujtarët e Mekës, se mbas kësaj ndryshon komplet historia. Pastaj kemi 2 beslidhjet e Akabas, pastaj kemi emigrimin e pejgamberit sa në Medinë dhe kemi një pamje tjetër dhe një imazh krejt tjetër dhe një funksionim krejt tjetër të fesë dhe të besimit në krahasim me atë që ishte koha e përndjekjes në Mekë. Çfarë ka interesante kjo ngjarje përveç mrekullisë që ka kjo ngjarje? Disa momente interesante. E para gjë është namazi. Për namazin Zoti kishte fol shumë, po mënyra se si ne falemi sot është kjo e Isras dhe Miraxhit. Dhe është vetëm një gjë, o vëllezër dhe motra, që njeriu si besimtar nuk duhet ta negociojë në jetën e tij. Se gjëja e parë për cilën ne do të pyetemi në botën tjetër, gjëja e parë që do ta mbrojë në jetën e varrit. Dhe është metoda për të lidhur me Allahun, për të komunikuar me Zotin. Kur ti thu Allahu Ekber, Zoti kthehet drejt teje. Dhe Zoti flet me ty. Dhe kur ti e vjen balli në sejdë, je më afër Allahut. Subhanallahu, sa mund vuaj një njeri sot në jetën e kësaj bote për takuar një ministër, apo për takuar një njeri që ka pozicion, apo një biznesmen apo dikë tjetër. Derisa ta takojë, derisa të marrë takimin, mund të ndryshojë takimin disa herë. Subhanallahu, Zoti i gjithësisë, jo vallahi. Jo kur doja i kur të dush ti e takon. Si Allahu Ekber, kthehet Zoti drejt teje. Në momentin që ti lexon, Zoti ty të përgjigjet direkt. Dhe në momentin që ti e vën ballin në sejdë, je më afër Allahut kërko çfarë dush. Momenti që jeni më afër Zotit, është momenti kur jeni me ballin në sejdë, prandaj lutunin sejdë, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Jo vetëm kaq, po edhe më para se me dhon selam, kur ti ke marrë të gjitha, ke bo duat, ke bo tehijatin, ke bo salavatet, ke bo duat, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e mbas kësaj, djoje, lutuni për çfarë të doni. Është momenti më i bukur para se me dhon selam, me i kërku Zotit. Çfarë do shpirti, zemra jote. Për të mirave të kësaj bote dhe të mirave të botës tjetër. Për këtë arsye, nuk imagjinohet që ti jesh musliman dhe ti jesh besimtar, e Zoti thot, e janë takime ti mos i shkosh. Të kesh halle dhe probleme, dhe mos të lejsh derë pa trokit, pa gjujt, pa kërku, e derë në ati që i kanë ndorë zemrat e gjithë dyerve, dhe atyre që fshihen mbas dyerve, ti e lën masdore, ti e lën subhanallah. Thot, nëse pejgamberi sa se kishte ndonjë vështirësi, fezia ila sala. Nëse kishte diçka hall siklet, merr ta bles namaz. Sepse është momenti më i mirë ku mund të flasësh Zotit, ku mund të komunikosh me Zotin.
me ballë në sejdë, fol me Allahun xhel xhelaluhu. S'ka nevojë Zoti me bërtit. E dëgjon Allahu për shpërimin tënde. Si tha nëna e besimtarëve Aisha radhiyallahu anha, pasha Zotin tha, kur ja ankohej ajo grua pejgamberit alayhis salam, dhoma e pejgamberit alayhis salam, dini si ka qenë, sa mund shtrihet një njeri për zgjati dhe një tjetër për zgjeri. Kaq ka qenë gjatësia dhe gjërësia e dhomës pejgamberit alayhis salam. Tani gruaja po ja ankohej pejgamberit alayhis salam për i hall që kishte, Aisha ishte në qoshin kundërt. Thot nëna e besimtarëve, pasha Allahun, unë nuk e dëgjoja mirë se çfarë thoshte gruaja, ndërkohë që masi foli gruaja Zoti, zbriti laqad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Allahu e dëgjoi thënien e gruas që ankohej për burrin e saj. Thot ishim një ditë me pejgamberin alayhis salam dhe bërtishim subhanallahu alhamdulillah la ilaha illallah Allah, do bërtit sahabët të bë dhikr. Pejgamberi sa tha irba'u ala anfusikum. Friksojeni Zotit, mos e ngrini zërin kur përmendni Allahun. Se ju nuk po i luteni dhe nuk po i kërkoni dhe nuk po madhëroni dhe të lirësoni dikë që nuk dëgjon. Gjithë secilin vetën e tij. Çfarë do halli që të kesh, çfarë do lloj sikleti, qoftë i kësaj bote, qoftë i botës tjetër. Me namaz zgjidhe. Dhe mos tjetë namazi gjëja e fundit që ne mendojmë. Ti gjëja e parë që mendojmë. Se namazi pastaj do na japi shumë dyrë tjera, do ta hapi shumë horizonte tjera. Tjetra shumë interesante në këtë ngjarje është qenia e pejgamberit alayhis salam, imam i të gjithë pejgamberëve. Bëhet imam. Ktu kemi pyetjen e vëllezën. Pyetja cila është, ore pejgamberët a kanë vdekë të gjithë? Profetët e Zotit, po kanë vdekë. Tani si ka mundësi që bëhet imam për pejgamberët, pa ato janë vdekë? O vëllezën, bota e ghaibit, pra bota e të fshehtës, nuk funksionon me ligjet tona dhe me rregullat tona. A ka mundësi Zoti të sillte të gjithë pejgamberët e Zotit për të qenë pejgamberi alayhis salam imami i tyre për i dyre katër namaz në Kudsin Sherif? Ka mundësi Zoti ta bëjë këtë gjë apo jo? Mbaroi historia, kaq. A ka të mundur Allahu? Mbaroi historia. Gjë që tregon se feja e tij dhe besimi i tij është ai i cili do të jetë udhëheqës. Dhe do të jetë i ruajtur dhe i mbrojtur nga Allahu xhalla xhelaluhu. Moment tjetër shumë interesant, vëllezër dhe motra, është fakti që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam takohet në qiellin e parë me Ademin alayhi salatu wasalam. Thot, e shifsha Ademin alayhi salam kur kthehej nga krahu djathtë qeshte dhe gëzohej. Dhe kur kthehej nga krahu i majt bëhej keq, mërzitej, pikëllohej. Pastaj thot më vonë pyeta Xhebrailin alayhi salam dhe i thash, po pse ai baba im, pra Ademi alayhis salam, baba i njerëzimit. Tha kur shifte nga krahu djathtë, shifte banorët e xhenetit. Dhe gëzohej, bëhej mirë. Kur shifte nga krahu i majt, shifte banorët e xhenemit dhe nuk ndjehej mirë. Kështu është prindi për fëmin e vet. Prandaj çdo prind që ka fëmijë të bëhet pamundur ai vet si prind tek pjesa njerëzore e mundësive për udhëzimin e tij. Nuk ka gjë më të rëndë për një prind se sa të digjet fëmia në zjarr xhenemit. Për këtë arsye do të bëhet gjitha sebepet në këtë botë që mos t'i digjet. Dhe s'ka gjë më të rëndë për një fëmijë se sa të digjet baba në zjarr xhenemit ose nona. Prandaj duhet të bëhet gjitha sebepet në këtë botë që mos digjet. Pastaj i takon Zotit, e s'është në dorën tonë udhëzimi. Po ne duhet bëjmë sebepet edhe shkaqet. Moment tjetër interesant është se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mori këshillat, porosit nga njeriu i cili kishte eksperiencë. Musa alayhi salatu wasalam, ne dim shumë mirë që pejgamberi alayhi salatu wasalam është vula e pejgamberëve etj. S'ka më të zgjedhur te Allahu etj. Të gjitha. Mirë po erdhi këshilla nga njëri i cili kishte përvojë dhe eksperiencë dhe e mori në konsiderat. Prandaj mos u bëj mendje madh nëse dikush të këshillon. Falenderoje dhe analizoje. Nëse më të vërtetë është e sinqert dhe është në të mirën tate, zbatoje dhe mos të lërë mendjemadhësia që ta mohosh dhe hunda e gjatë që ta kthesh mbrapsh. Gjë tjetër interesante o vëllezër është fakti që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam
pa dhe disa momente shumë të vështira. Për shembull, thot, pash disa njerëz cilët gërvishnin fytyrat e tyre pafundësisht, me thoj bakri. Tha e pyeta Xhibrilin, kush janë këta njerëz? Thashë the magjit. Ata cilët fusin zjarr dhe përçarje mes njerëzve. Pash disa të tjerë thot njëri i cili goditej me gur dhe rrokullohej guri, pastaj kthehej prap, ndërkohë ky i vinte koka në vend, pastaj përsëriste. Thash Xhibril, kush është ky njeri? Tha ai njeri që i del gjumi për namaz, po e vazhdon gjumin. Nuk zgjohet. Ose pa njeriu i cili ishte i zhytur në një lumë gjaku. Tha, kush është ky o Xhibril? Që sa herë tentoi të dilte, i gjunta ai me gur, kthehej mrapsh, lodhej, kputej, mundonte me dal prap. Tha, kush është? Po ai Xhibrili, tha, kush ishte? Tha, janë ata cilët hajnë kamatën, sotin e ruaj. Thot, pash disa njerëz cilët thot e zhvishnin fytyrën e tyre dhe u shkonte nga cepin, nga ana në anë. Dhe kur u shëroi që i vinte në vend, prapë përsëritën. E pyeta, kush janë këta o Xhibril alayhi salatu selam? Thanë ata cilët këshillojnë njerëzit, ligjërojnë mes njerëzve, majnë hutbe, ligjërata, mësime, po nuk i zbatojnë veten e tyre. Kanë vetëm llafe, sotin e ruaj. Në një moment thot, më çoi Xhibril alayhis salam tek një vend që ishte si furr i madh, thot, dëgjoja vetëm zëra, thot, bërtitme. Thash Xhibril, po këta kush janë që u vite flaka, thot, nga poshtë e lart. Tha Xhibril alayhis salatu selam, këta janë zinaqarët e ummetit tënd, o Muhammed. Pejgamberi sa mund të kishte parë dhe gjëra të tjera, vëllezër dhe motra, po i përmendi këto gjëra si disa smundje që me sa duket do të jenë dhe sfidat e muslimanëve që falen namaz deri në ditë kiametit. Do i kemi sfida. Prandaj namazi jon duhet na ndaloj. Ka thënë Zoti në Kur'an, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Namazi i vërtet, pra namazi i falur ashtu siç duhet, e ndalon njeriu nga çdo gjë e fllihur dhe e shëmtuar. Dhe se përmendja e Allahut është gjëja më me vlerë që mund bëjë njeriu në jetën e kësaj bote, Allahu e di atë që ju veproni. Kjo ngjarje ka edhe ato, le të themi, pasojat e veta, momenti kur e njoftojnë Ebu Bekrin radhiyallahu ta'ala, ose momenti, kur pejgamberi sa se futet në xhenet. Dhe sheh aty një kështjell të madh dhe të bukur, që ishte kështjella e Omerit radhiyallahu anhu. Tha, desha të futem mrena. Pa aty tha kishte hyri që shërbejshin, që rrishin. Dhe u ktheva mrapsh. Kur ja tregoi Omerit, tha Omeri, tha, pejgamberi Zot, po pse s'u futej herë mrena të kishte parë? Tha, jo, tha, se kishte gra aty drejti. E mendova se do bëhesh xheloz o Omer, me të qeshme. Tha, pasha Allah, tha pejgamberi Zotit, a për ty të bëhem xhelozun? Urr. Moment tjetër, i thot pash, thot, një vend bukur atje, thot, çdo gjë ishte perfeksion. I tha Xhibrilit alayhis salam, a mund të futem? Tha, po, mund të futesh, po s'ka ardhur koha akoma. Ky është vendi jot o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, në xhenet. Po s'ka ardhur koha akoma, thjesht shife dhe u kthy mrapsh. Kur u kthyn, dhe u tha pejgamberi alayhis salam i dhujtarëve, ata aq deshën, si për i notë, po si shkove herë, po si, po. Ndërkohë që udhëtimi nga Mekka atje mante 1 muaj. E fillon ta vejnë loje, tallën. Njëri prej tyre si më i mençmi tha, o Muhammed, tha, po i tha, ke qenë tek tempulli? Po, tha, në tempull kam qenë. Tha, ty e fal me pejgamberët? Tha, po, aty jam fal me të gjithë pejgamberët. Po mirë, tha, të bëj një pyetje. Tha, ha? Tha, sa kandila ka tempulli nga krahu lindor? E vetë një gjë që pejgamberi sa se kishte menu kurrë. Se natë ishte,
emocione, situatë, përjetim. Tani kishte men pejgamber me numru sa kanila ka. Ishte i përqendruar tek madhështia e momentit. Unë ndjeva keq, thot pejgamberi, sa mund ndjeva keq. Mirë po Xhibril alayhis salam ja bën me shenjë, thot dhe ma solli tempullin para syve të mi. Këta pyetshin për dritaret, për dyert, për parvazet, për këto kandilat. Thot vetëm Xhibrili rrotullonte. Ma rrotullonte para syve të mi dhe unë u përgjigjesha. U habitën tha. I thash prit se kam dhënë diçka, karvani tuaj që po kthehet nga Shami në filan vend, i është rrëzu deveja, ka thy komën, ai i pari karvanit e ka therr aty. Ja, më thon këta. Kur vjen ai masi mua e pyesur, kështu, ka ndodhur diçka? Po tha, filan vend tha, deveja më ka thy komën e kam therr. E rëndësishme, vjen tek Abu Bekri, radhiyallahu ta'ala anhu. Kur pejgamberi sa më ka treguar historinë, të gjithë ishin prezent përveç Abu Bekrit radhiyallahu anhu. Dhe thanë i dhujtarët, tani tha e kapëm situatën, tha, momenti për të bërë përçarjen më të madhe dhe për ta larguar një herë për gjithmonë Abu Bekrin nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe i shkojnë Abu Bekrit. Abu Bekr, haj tha. A morë vesh ai kanë ndodhur ti shokut tat? Jo tha, Abu Bekri punë vetë më thanë. Jo tha, se di. Tha si se di? Po se di ora tha çka kanë. Ai shoku jo, tha, po thot 1, 2, 3 dhe përmendën të gjitha. Tani Abu Bekri ishte në dilemë, po tallën këta? Apo e ka thënë pejgamberi sa me të vërtetë? Dhe u vu Abu Bekri në dyshim, or mos po tallën? Apo e ka thënë, pastaj tha, dëgjoje. In kana qalaha faqad sadaq. Dëgjota, nëse e ka thonë ai këtë që thuni ju, ka thonë të vërtetën. Nëse e ka thënë ai këtë që po thoni ju, ka thonë të vërtetën. Nga i momentu quajt Abu Bekr as-Siddiq. Abu Bekr vërtetuesi, pa pas nevojë për argument. E vërtetoi pa pas nevojë për argument. Pse? Se yaqini dhe besimi i tij ishte në kulm. Thash për ne sot besimi është më i lehtë se na ndihmon dhe shkenca, na ndihmon dhe fizika, na ndihmon dhe çdo gjë na ndihmon, kimia, çdo gjë na ndihmon për besimin ton. Ndërkohë që Abu Bekri tha, nëse e ka thënë të vërtetën, për këtë arsye fjalia e parë që ne gjejmë në Kur'an, mbas el-Fatihas, cila është alladhina yu'minuna bil ghaib. Besimtarët të cilët besojnë ghaibin, të fshehtën, të padukshmen. E ka thënë Zoti, s'ka më diskutim. E ka thënë pejgamberi alayhis salam, s'ka më diskutim. Sepse çfarë thot Zoti dhe pejgamberi alayhis salam, nuk mund t'i bëhet asaj analiza nga ana jonë. Për këtë arsye ne quhemi besimtar. Pra besojmë lajmin e sjell nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Vëllezër dhe motra, është mirë që kjo sure El-Isra të lexohet, sepse kjo sure nuk merret shumë me detajet e ngjarjes, se sa merret me disa gjëra të rëndësishme që ne duhet i ngulitim në mendjen tonë. Dhe për këtyre gjërave që çdo besimtar dhe besimtare, çdo musliman dhe muslimane duhet ngulisin në shpirtin e tij dhe në zemrën e tij është se Quds si sherif është çështje e islamit dhe muslimanëve. Nuk është çështje arabësh, as çështje palestineze. Është çështje e islamit dhe muslimanëve. Dhe se lutjet tona nuk duhet ndahen asnjëherë që Quds si sherif të jetë i pastër nga duart e gjakatarëve, nga duart e zullumqarëve, nga duart e atyre që s'njohin asnjë lloj parimi, asnjë lloj rregulli, asnjë lloj morali. E kemi për obligim dhe për detyrë, sepse me të lidhet Kurani, me të lidhet mrekullia e dytë më e madhe që ju është dhënë pejgamberit alayhis salam mas Kur'anit famëlar. Kështu që muslimani i mirë dhe muslimani i vërtet beson dhe e din që nuk është çështje arabësh, as çështje e Palestinës, pa është çështje e islamit dhe muslimanëve. Dhe ne mund të bëjmë duat tona dhe lutjet tona
që Zoti ta pastrojë dhe që Zoti ta kthejë duart e vërteta të atyre që e meritojnë, ta menaxhojnë, ta drejtojnë. Sepse është vendi i tretë më i rëndësishëm në historinë dhe në jetën e zhvillimit të Islamit dhe të muslimanëve. Dhe këtë ne nuk duhet ta harrojmë kurrë, dhe kjo është një amanet dhe një barr që e kemi mbi veten tonë, që minimalja që ne duhet bëjmë është lutja dhe duaja Allahun xhalla xhelaluhu, që Zoti ta pastrojë e ta kthejë edhe një herë në menaxhimin e muslimanëve. Gjëja tjetër që me të cilën unë me këtë dua ta mbyll inshallah taala është se kjo ngjarja e Isras edhe Miraxhit vuri ndukje dhe një fenomen shumë të rëndësishëm, që është kujdesi i njeriut në fenë e tij dhe në besimin e tij nga gjunahet e mëdha. Ruaje veten o burri dhe ruaje veten o motër. Ruaje veten nga ca gjona që të cilat ti shkatrojnë sevapet, ti humbin. Bëj durim se sa do të jetosh në jetën e kësaj bote. Sa do të jesh në këtë botë? Ditët ecin, koha ecën, dhe brezat do të ndrojnë njëra tjetrën. Mbetet e keqja e mëkatit dhe ikën kënaqësia. Mbetet mirësia e të mirës dhe ikën lodhja. Dhe ne duhet kuptojmë se është e vërtet që në këtë botë mund të shijojnë disa harame dhe mund të kalohet jeta mirë me zhvillimin e disa harameve. Por më e mirë është të zgjedh atë që ka kërkuar Zoti prej teje. Pse? Se nëse ti, dëgjoje, vallahi bilaj, siç ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nëse ti e lën diçka për hatër të Zotit, do të ta kompensojë Allahu me më të mirë se sa ajo që ti ke lënë për hatër të Zotit. Prandaj, shumë gjona në këtë botë lej për hatër të Zotit. Fali për hatër të Zotit. Toleroj për hatër të Zotit. Hiqdor për hatër të Zotit. Edhe nëse je bërë i mvarur për diçkaje, lëre për hatër të Zotit. Vallahi billahi, Zoti i madh ka për ta lehtësu si mos më miri që ti të heqësh dorë në momentin që ti do me e bo për hatër të Zotit. Vallahi billahi, pasha Zotin. Nëse e bon për hatër të Zotit, nëse munohesh për hatër të Zotit, nëse përpiqesh për hatër të Zotit, po vallahi ka për ta largu Zoti sikur me ta heq me dorë. Vallahi ka për të ndihmu Zoti dhe ti ke për të habit nga do ta gjesh forcën. Ama boje për hatër të Zotit. Qëllimi të jetë kënaqësia e Zotit. E po e bën për hatrin e tij dhe për kënaqësinë e tij, po pasha Allahun ke për të arrit. Për Zotin. Vallahi, billahi, nuk ka gjot pa mundur nëse njeriu e bën për hatër të Zotit dhe me niyetin për të kënaqur Allahun xhallahu xhelalu. O vëllezër, vallahi, billahi, për Zotin, kam nejt me njerëz të cilët kanë qenë me probleme të mëdha. Vallahi, billahi, për Zotin. Vallahi, u ka lehtësu Zoti. Pse? Se qëllimi ka qenë Allahu. A nuk e din Allahu se çfarë kemi ne në zemër? A nuk e din Allahu në jetën tonë? Po pasha Zotin e lehtëson Allahu çdo gjë. Fama sabruka illa billah. Ama ne lëdurojmë dhe të vetë përmbahemi për hatër të Allahut. E vallahi Zoti ka për ta lehtësu. Për këtë arsye thoshin burrat e moshëm dhe dietarët e hershëm, thot njeriu kalon 6 faza kur do ta bëjë një të keqe. Thot faza e parë, nëse tërhiqet, është më e lehta, mendimi. Nëse mendimi nuk e zhvillon, mbaroi historia. Erdhi një mendim, mbaroi. Faza e parë. Faza e dytë, kur njeriu mendimin e kalon në qëllim. Në momentin që i bëhet qëllim, mund tërhiqet, po e ka më të vështirë, po mund tërhiqet. Thot faza e tretë, atëherë kur i bëhet dëshirë, nga qëllimi i kalon dëshirë, mund të rriqet, po është më e vështirë. Faza e katërt, atëherë kur njeriu e bën për herë të parë. E ka mundësinë të rriqet, është vështirë, po ka mundësi të rriqet. Thotë dhe faza e pestë është kur e bën disa herë.
E ka më të vështirë të riqet. Mund të riqet, pra ka më të vështirë, dhe faza e 6 është kur njeriu i bëhet vartësi një e keqi, një gjuna apo mosbërja e diçka që duhet bërë. Kur i bëhet vartësi dhe krijon njeriu vartësi me të, thot Ibnul Qayyim ka thënë këtë, thot dhe kjo është faza më e vështirë që njeriu mund të shkëputet nga diçka. Po çfarë thot pastaj? Subhanallah. Gjoja. O yesubu tarkul awaidi liman tarakaha li ghayri Allah. Është e vështirë që njeriu të heqë dorë nga vartësitë e krijuara, përveç se atyre që heqin dorë për hatrin e Zotit. Vallahi, ta kput Zoti, ta largon Zoti, ta bën Zotit neveritshme, nëse ti e bën për hatrin e Zotit, dhe se nëse njëti jot është që ti e ke këtë gjë si pengesë, ama do të kënaqësh Zotin me shkëputjen prej saj, vallahi bila ta lehtëson. Jo vetëm kaq, po t'jep Allahu një kënaqësi në shpirt, t'jep Allahu një omëlsi në shpirt, t'jep Allahu një lloj qetësie në shpirt që vallahi billahi tallahi. Vallahi billahi tallahi. Është më e shishme, më e mirë, më e lezetshme, më e ëmbël se sa këtë mëkat apo këtë gjuna apo këtë gabim ta bësh deri në ditën e vdekjes. Aty pastaj është ajo e gjitha. Sa ta nish këtë gjën, se po e nive këtë gjën pastaj të neveritet e të bëhet e urrejtur. Jo vetëm që mund shkëputesh, po fillon dhe ke neveri për të. Zoti na fal, e Zoti na mëshiroft. Amin.